sa shpesh duhet të rëfehemi? është e detyruashme që të rëfehemi të pak një herë në vitë si pas e të kishës. E tha mësibër sepse si kisha ka autoritetin nga Jezusi që të caktoj mënyrën, frekwensën, e bërje së këti sakramenti, së sakramenti të rëfimet. E kemi thënë, kur kemi folur për se sa shpe, se, se si është ka ndrysh se nga se përbëhet rrëfimi pra dhe si ka ndryshuar ai ndër vite, se ka ndryshuar kryerja e tij, jo ai i vet në në përmbajtjen e tij, por mënyra dhe frekuenca e kryerjes së tij. Tani, si çdo rregull që ka të bëjë me shpirtin e njeriu, si pra ky rregull që thamë si për të rrëfyer të paktën një herë në vit, pra për të mirën e tij, e kuptoni vetë se është më shumë një paralajmërim se sa një këshill. Çka do të thotë që ka vë, se sa një urdhër në toja. Pra, do të thotë që ka vënë këtë kufizim të paktë një herë në vit. Jo se për një herë në vit, e, për një vit, për një ditë apo një vit pa dre, pa tre ditë ndryshon diçka. Pra nuk është se ndryshon diçka me disë një viti, një ditë, një, një viti pa tre ditë. <gjë> në në shpirtin tonë, nuk nuk është se kemi vizorën dhe kronometrin, pra kemi thënë mira herë, s'ka vizorë zotit, nuk nuk ekzistojnë vizorët aty në parajs. Pra, nuk është se jemi këtu për t'i prerë gjërat me thik, s'ka as thika, Por për të treguar se shiko, po në korrofeve të paktën një herë në vit, të paktën. Do thotë se shpirti yt është shumë keq dhe nuk je afër Zotit, nuk e ke kuptuar dhe përjetuar tamam dëshurin, dashurin dë dhe mëshirën e tij, e cila shprehet sidomos nëpërmjet faljes së mëkateve në këto sakrament. Ky është kuptimi pra i rregullit një herë në vit të pakten. Shka do të thot konkretisht tani? Do të thot që në qosën e nuk rëthemi të pakten një herë në vit, bëjmë më katë të rënd. Po, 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 sepse, tani e zëm për absurd, e, dhe me dë vërtejt absurd, se vështirë të ndodhë kjo situatë që unë po e zë, por e zëm, e zëm, se ndo është të mund kejtë, dhe kjo dhe duhet ta, duet të inkuadrojmë të gjithë, duhet të fusim të gjithë ato që mund të kejtë një situatë, ose mund të kejtë në për një situatë të tjil. Qofë se njëri katolik nuk e ka kryer asë një mëkat të rënd nga ato të si për përmendurit, ato kur kemi folur pra për mëkatin e rënd edhe kur kemi folur në djetur dhe rejsat, por pra edhe jo si pas mëndjes e ti nuk ka kryer asë një mëkat të rënd, por si pas vërtetsi sur dhe rejsave. Qofë eh? Qofse nuk e ka bërë asë një mëkat të rënd, por nuk është rëfyrë të pak i njëherë në vit, ashtu si kur kisha ur dhe rënd, ose më mirë dhe thoja i, si kur thash para lajmë ronte, Gjithë si bënë më katë rëndët dhe nuk mund të marë gjithë se si kungimin pa u rëfyrë të pakëtën për atë mëkat. Pra që nuk është rëfyrë një herë në vitë të pakëtën. Edhe si kur të jetë në regullë në themin thonë me gjërat e tjera, mos të ketë më e tjera të rënda. Dhe një pse e thashë e zëmë për absurit, më kuptua pse e thashë, sepse me të vërtet është te jetë të vështirë, te jetë të vështirë, po thua je e pamundur që një njëri, Ti zbatoj të gjitha urdhëresat e hyjtë përfshi këtu për të mos për shembull që të mos bëj asnjë akt të papastër, të mos të masturbohet, të mos kryes një marrëdhënie seksuale jashtë martesore dhe martesore por pa respektuar ligjin e hyjit, të mos thot asnjë blasfemi, të lutet mjaft rregullisht edhe pse minimalisht, të shkoj në mesh, që do të diel për vesë është objektivisht e pamundur etj etj. Pra, është e vështirë të kryej gjithë këto gjëra ose mos kryej ato gjërat e tjera që janë urdhëruar të mos kryhen, pa u rëfyrë regullisht, pa ka shumë regullisht. Êshtë, është po thuaj, asë gjë nuk është po mundur, mund të pëmundur, mund të themë po e pëmundur. E dhe të shtoja më tej, e këtu nuk është se shtoj thjesht nga eksperienca ime, me vetën time, por edhe me njërës të tjerë, të afrëm, shok, shok, shok që miqë të komunitetit, vlezër, motra, që frekuentojnë komunitetit, por e thonë edhe shumë priftërin në fakt, me një autoritet dhe një përgjithsi për rolin e tyre, për se shumë shenëtër që si që thot kisha, të pak të një herë në vit, pra një herë në vit është me të vërdet shumë, shumë, shumë pak për të jetësur mirë në rrugën e hyjit, e për të pastruar së që duhet në shpirt dhe për që i lumëtur. Se në fundë fundit për këtë bëhet fjale, për flasim për lumëturin tonë, nuk për flasim për gjëra moralje, për që në mirë, për adikuj tjetër, jo, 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 për flasim për pastrimin e shpirtit ton, ajo në intereson ne, pak mua, kjo më intereson më shumë nga gjitha, që t'ju ju, transmitoj juve, për të jeti mundur pikë pikë për këtë arsye vet zoja për ato që i besojnë shfaqjet e saj normalisht në mexhugore këshillon shumë fort për herë që të bëhet rrëfimi i shpesh të paktën një herë në muaj kurse kurse këtë e ka thënë zoja kurse në në Tereza shenjtja jonë e dashur i këshillon të jo vetëm murgeshat e saj sepse dikush më thotë ato gjëra janë për murgesha ose për prifta jo jo jo, jo, jo vetëm ato normalisht ato janë duhet të jetë por jo vetëm ato por edhe gjithë bitë të bjetë bit, bit të saj shpirëtërore, edhe laikët e tjërë, njërëzit e tjërë një, besimtarët normalë si puna jonë, që i afroashin për ndonjë një kushil, i këshilon të pra që të rëfeshin të pak të një herë në 15 ditë. Një herë në 15 ditë. Por, përse s'ka më bërë uak të që pëse, që ose po, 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 i një, jo është ngrirë pak gjaku, se kërë e ka gjyshe me zakon këtë, më ngritë Kështu si ju jo ngri pak gjahun këto fjali, tani shikoni kulmin kur e kulmin e arrin kush? Gjithmonë ai, gjithmonë Frati pra shenti mall nga Petralcina, frati kapucin, Padre Pio. Pra at Pio, Padre Pio që e ndurë dhëratët të shumë të që i kishtë edhe në zoti, i kishtë edhe të të bilokacionit, pra të gjendrojt në dy ose më shumë vendet të ndryshme të njëjtin moment. <laughs> e kishte, e kishte me të vërtet, ka patur njërës që e kanë dokumentuar këtë në përmjet, sepse a ka qenë prezent në njëtën kohë, të njëtën kote, këj person dhe të ka i person tjetër. Pra, një njëri tjil e thashtë të thjesht si për të rëguar se për qëfar kalibri e kemi fjallën, pra qëfar shqenjë të të qëfar kalibri, pra një njëri tjil dhe vendosin e vetë, ose njëri tjil është për të të gjuar apo jo, e, e shikoj një vetë, u kushilon të, të gjithë bive dhe bive të ti shpirtërore, pra njërzve laik, punëtor të thjesht, ishin, edhe kishin edhe punëtorë thjesht që shkonin te lajit të rrefreshin, edhe të merrnin këshilla shpirtërore. Pra njerëzit që i merrnin nën kujdesin e tij, i kosh u të që të rrefreshin një herë në 7-8 ditë, një herë në javë, pra pak a shumë. Dhe për bilës, bëhej me nerva, se kishte kë karaktere, edhe pse ishte shenjë kishte kë karaktere pak si kështu. Kur i kalonin ato 8 ditë, o oh, bo bo, bo, bo. Si mori kalove të ditë, pa u rëfyr. Tani, nuk duhet të na kap ankthi dhe të rrim me kronometër gjithmonë këtu kronometri, kjo metro ja bo, -no, nuk nuk, nuk na u nda. S'është puna me këtë kronometrazh i kalove të ditë apo si kalove të ditë apo i kalove 15 ditë. Se përpara Zotit jemi të lirë si zog, si zog që fluturojnë. Por edhe është të shembull pak ekstrem të padripijus, mund të duket disa dhe kësre, mu as më duket as pak i tjilë, sepse unë personalisht e kam marrë, nësi me thane, e kam marrë sirëzisht për shilën e ti, dhe kështu mundohem për sa është mundur nga na ime, kështu mundohem të veproj, pra rëfimin një herë në javë e bëj, por edhe ashtë për këtë shëmbëll, për të ndërgjësuar më shumë, për rëndësine madhe të ndjekës se këti sakramenti me regullësi, me regullësi e përseris pra, Kjo sakrament është tepër duhet të, të ndërgjegjësohemi, do ishte mirë sikur të ndërgjegjësoheshim të, ndërgjë, të gjithë ne që kemi dëshirë të rrofemi të ndërmarrim një rrugëtim shpirtëror, të purifikojmë shpirtin tonë, të jemi të lumtur, të jemi në paqe, të kuptojmë që nëse ne nuk marrim një rregullsi në kryen në këtij sakramenti, një farë disipline që mund ta vendosim vetë në ndërgjegje sipas mundësive dhe sipas ecjes son, por që Pra rekomandohet të mos shtyhen të paktën një herë në 2 muaj të mos shtyhet më shumë se kaq, rekomandohet pra, ose ato rekomandime e tjera që thash Zoe me Xhugore, me Tereza, Patripiu e të Pra, kjo është pa pa këtë lloj rregullsie vështirë se mund të bëjmë mund të bëjmë gjë në rrugtimin ton, vështirë ose më shumë me shumë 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 vështirësi. Ka një luftë për të madhe të brendshme të cilën e kemi të vështirë ta ta luftojmë vetëm, Pra jo për arsu e kronometrimi, por sepse duke bërë një krasim banal, ashtu si kur trupi ka nevoj që të lahet dhe të pastrohet, po bërë një krasim të ka nevoj të lahet dhe të pastrohet një farë regusie, se për ndryshë me rejër, që pësaj <laughs> mos të këndo dhe së njëri kjo gjë, Djemi keq, pra djemi pisë e tjerë, ashtu edhe shpirti në no? analogji. Analogji, janë në analogji, sepse shpirti të trupi janë një, janë të lidur me njëri tjetë. Janë një, Ka nevoj të pastrohet nga më e shpirti, ka nevoj të pastrohet nga mungesën, nga gabimet, nga të tepërta që e rëndojnë dhe e bëjnë të shëntuar dhe të pist. Pra, ërgjith ka për të mirën.